skandal. Paris kjo gjendje në po konflikte. Ja, pesë. Jo, më tinë s'kemi konflikte fare, po themi. S'kemi pasur konflikte fare në fshat. Ne s'kemi turu as tokë tepër, as gjë, as po themi as një gjë më të vogël. Të tërë kanë turu fshat. Si ndodhi ngjarja? Lindje. Po ti, jo ti, ti ke qenë aty? Ishte. Po ti lajmërove. Po unë lajmërova. Po. Po kur herë ne më ka ardhur në orën 4 i shoqit në shtëpi, edhe ka thënë, hajde se ka vdekur neti. Unë rrita me një grua, herë më aty vajt me pamë. Sa të shikoj, s'ke mbuluar gjakut dhe. Mos e kapni me dorë, sa se e kam vrarë. Ka që në fa. E ka vrarë vet aji? Nuk e di. Ta shpjeguj do të te. A e ka vrarë aji? E ka vrarë, tha. Televizim, ku i shë ti? A kishin probleme më përpra? Jo, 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 nuk kishin probleme. Unë nuk di. Se unë shpesh herë, rrire, dalë me ta me këshu. Gjithë një, po jë vishin shumë, si do mos e shokja një ishte, a i strazon dhe sujtë, përse si... Sa fëmi ka qifti? Qifti ka një vajzë, a shumë një djale dhe tre vajza. Vajza që ka martuara, dyja në Greqi, një në Tiranë, shumë martuar dhe. A e keni gjetur të gjakosur gruan, viktime? Kur herë dha unë në orën 4, kam vajtë brenda, ishte gjaku i ngrirë, ashtu ora shpejt. Ku kishte plag? Plag është qartë, po kishte. Me çfarë kishte? Sende të forta, po sende qartë, nuk e di. Po, faleminderit.